Përshëndetje, unë jam Vanessa Korache, konsulente imobiliare pranë zyrës Centru 21 Atrium në Bulevardin Barja Mësurit e Bryli. Pronat që unë kam zëru të prezentoj sot për ju janë 38 apartamente të tipologjive 2+1 dhe 1+1 në zonën e ish fushës e aviacionit. Si që përmënda dhe mësi për, kompleksi ndodhe në zonën e ish fushës e aviacionit, një zonë e cila vitet e fundit ka pësuar zhvillime të shumta përsa i përket infrastrukturës dhe ku kërkesat për blerje janë shtuar, pasi zona është lehtësisht aksesueshme nga 21 dhjetori si dhe nga Unaza e Re. Zona në të cilën ndodhet ky kompleks ofron të gjitha facilitetet e nevojshme për të jetuar në mënyrë komode dhe të qetë. Kompleksi është projektuar 9 kate mbi tokë dhe me 2 kate parkimi nën tokë. Ky kompleks ofron hapësira rekreative për banorët, një kënd lojrash për fëmijët dhe shumë shërbime të ndryshme të cilat e bëjnë jetesën në këtë zonë mjaft të rehatshme. Për sa i përket detajeve teknike, godina e këtij projekti është e pajisur me fasadë termike kapot dhe termoizolim. Këto fasada përbërëse janë rezistente ndaj klimës së qytetit dhe plotësojnë standarde teknike të izolimit termiko-akustik. Përveç apartamenteve, ofrohen përshitje ambiente tregtare dhe poste parkimi. Afati përfundimit të këtij projekti është projektuar në vitin 2024, por banorët pritet të futen brenda vitit 2023. Gjithashtu, ofrohet mundësia e blerjes së apartamenteve me këste deri në përfundimin e kompleksit. Për një vizitë në pronë dhe informacione të mëtejshme, më kontaktoni nëpërmjet numrit të telefonit 069 75 45 198, ose nëpërmjet emailit tim personal vanessa.korache@centru21atrium.com.